të krijosh atë shumë raste, edhe pse një pjesë e parë zdi, ja mund ta them se nuk ishte mirë, sepse është janë krijuar 3-4 raste. Por pjesa e dytë e dëshmon djemt se nuk janë rastësisht në vendin e parë, sepse krijohen atë shumë dhe thjesht në futboll duhet të ndjek edhe fati sportiv, sepse bëm mjaftueshëm, unë të shkuam nga një corner që ish dashur ta menaxhojmë më mirë, por mendoj se djemt kanë prodhuar atë shumë dhe kemi shkuar shumë herë tek goli për shënuar, thjesht tash vetëm ndoshta për qëndrimi apo fati sportiv për ta fitu këtë takim. Profesor, duhet sërish të pranojmë gol dhe të vazhdojmë të luhet si duhet, sepse realisht ato minutat drejt e goli barazimën pas minutat që u shtyp kundërshtari, ajo është shkëndija që e don publiku, dëgjohet edhe nga lart mbështetja dhe shanset vinë disi një kohezion, një bashkëpunim mes lojtarëve dhe publikut. Ndoshta ka fillimi duhet të rrezikojmë më shumë apo mendon që është çështje fati? Personalisht i përgatisim takimet që jemi gjatë gjithë kohës në atë formë, por nuk duhet harrojmë se kemi përballë edhe kundërshtar. Është fakt se edhe ndeshjen e kupës me Rabot Nishkin e kemi filluar shumë keq, gjithashtu edhe sot. Por përsëri mendoj se kjo skuadër nuk është rastësisht në vendin e parë. Këta djem kanë cilësi, po e shprehin atë edhe në fushë. Në këtë aspekt duhet të punuar dhe duhet analizuar bashkë me grupin që ta eliminojmë, sepse është mëkat të luash apo të luftosh për 90 minuta dhe të krijosh as shumë raste dhe mos ta fitosh takimin. Mendon që këtu ka ndonjë ngërç psikologjik, sepse faktikisht portieri Mustafa pati ca super pritje, kryesisht në duelet me Agan Spahiqin, por patëm një rast me Çinarin. Shpetojmë ndoshta nga dëshira e madhe për të marrë e përsin, gabojmë qoftë në pasime, qoftë edhe atje para portës, kur duhet të realizojmë si që kemi bërë të kaluarëm shumë me leci. Shumë mirë e tha, nga dëshira e madhe për të ta fitu takimin, kjo mu më knaq të grupi, sepse ata po luftojnë, po të regojnë shumë dëshirë për të fitu hëndeshët, dhe kjo është shumë e rëndësishme për një skuadër. Në momentit që një portier i kundërshtarit del lojtarin e ndeshës, i bie se skuadra jonë ka shku shumë herë tek porta dhe thjesht ndoshta edhe ai ka pas ditën e vet, apo edhe ne duhet të përqendrohemi dhe të jemi më të saktë para portës. Tre ndeshje mungon fitoria, mendon që skuadra nga ndeshja e radhës duhet të thejë këtë ngërç dhe ndoshta një derbi do bëj mirë? Në kohën më të mirë po vjen derbi, do të dalim nga kjo situatë, sepse njoh personalitetin e grupit dhe jam i bindur se do të vijë reagimi. Është normale në kampionat të ketë situata të tilla, nuk guxoj ta them në asnjë moment krizë, sepse nuk e shoh krizën, derisa djemt po shkojnë tek porta dhe po krijojnë atë shumë, thjesht vetëm duhet ai përqendrimi tek para portës për të marrë edhe fitoret.